Viktor Orban ende po e mban në kontroll Bashkimin Evropian për sanksionet kundër Rusisë. Kryeministri hungarez i ka dërguar një letër presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, në të cilën i shkruan se Hungaria nuk do të jetë në gjendje të mbështesë embargon totale të naftës ruse nëse nuk financohet nga Brukseli, dhe në këtë drejtim BE-ja duhet të jap siguri më të qartë. Ndërkohë Orban ka kërkuar që kjo çështje të mos diskutohet në Këshillin e Ardhshëm të Jashtëzakonshëm Evropian. Letra e botuar nga Financial Times thotë: "Diskutimi i paketës së sanksioneve në nivel liderësh në mungesë të një konsensusi vetëm do të nënvizon të ndarje tona të brendshme pa ofruar një mundësi reale për zgjidhjen e dallimeve, një polemik që nuk është e re. Hungaria ka qenë gjithmonë mjaft e ftohtë në lidhje me vendosjen e sanksioneve për shkak të ndikimit serioz ekonomik që rrezikon të ketë në ekonominë e saj, por edhe për një çështje politike. Edhe pse ata përpiqen të theksojnë këtë pikë nga Budapesti, udhëheqja hungareze ka mbajtur marrëdhënie të mira diplomatike me Rusinë dhe ka forcuar lidhje tregtare vitet e fundit. Me konfirmimin nga një shumicë e madhe e Orbanit në krye të vendit të marrë në fillim të prillit, qeveria hungareze e ka vënë theksin edhe më shumë tek qëndrimet e saj. Gjithashtu, sepse më shumë se miqtë e Putinit, siç e majta pëlqen të argumentojë për të diskredituar Orbanin dhe ndjekësit e tij, ndjenja e përbashkët e hungarezve mund të përmbledhet më shumë se çdo gjë tjetër në armiqtë e Zelenskit, pasi marrëdhëniet me qeveritë ukrainase kanë qenë kontradiktore. Megjithatë, forca lëvizëse që Hungaria synon të përdorë për të ushtruar presion mbi Europën është ajo ekonomike. Pa kohë më parë hungarezët e kishin cilësuar kontributin e nevojshëm për përshtatjen e infrastrukturës rafinerive dhe tubacioneve të naftës në 750 milion euro, në mënyrë që të mund të përpunonin produkte të tjera përveç naftës së papërpunuar ruse dhe të ulnin një varësi që aktualisht arrin në 58% të kërkesës totale. Por me luftën që vazhdon dhe trazirat e ndryshme të lidhura me to, Hungaria tani po kërkon nga 15 deri në 18 miliard për të bërë një tranzicion serioz ekologjik drejt burimeve të rinovueshme. Një kërkesë monstruoze që ka acaruar diplomatët europian dhe i ka lënë shumë njerëzve të kuptojnë se pozicioni hungarez do të ishte veçanërisht i lartë për të minuar një marrëveshje të përgjithshme për ndalimin e naftës ruse në të gjithë Bashkimin Evropian, por edhe për të larë hesapet me Brukselin, me të cilin Hungaria ka pasur një mosmarrëveshje të vazhdueshme prej disa kohësh. Në fakt, Komisioni Evropian nisi të ashtu quajturin mekanizëm të ndërpërputhshmërisë kundër Ukrainës në prill, një procedurë që lejon pezullimin pagesave direkte për një antar nëse konsideron se shkel sundimin e ligjit dhe prodhon ndikime negative në buxhetin e komunitetit. Përshtati pamfletin nga Il Giornale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.